Bravissimo! Bravo, vajza. Bravo. Jeni fantastike. Nuk mësohem. Nuk... Faleminderit. Bravo. Nuk do mësohem kur me këto rreziqe që ndërmerrni ju atje. Ne në Kosovë themi më kapi zemra. U bëra me zemër. Po mbi gjitha më la shumë përshtypje që pavarësisht rreziqeve që po ndërmerrnit atje lart, ju gjithkohën ishin shumë të koordinuara dhe kjo ma merr mendja që do shumë punë. Ju lum. Bravo. Faleminderit. Bravo. Jeni, do me thënë, specialistët e atakut kardiak. Ja u thash edhe radhën e kaluar që erdhët me ato fashët e zeza që zbristit nga lartë një numër fantastik. Shumë faleminderit. Por edhe ky numër që na paraqitet sonte ishte, besoj, për mua një vështirësi të pabëshme. Por besoj një vështirësi shumë të lartë. Për mua në kuptimin për mua si Elsa, nuk do ta bëja dot kurrë. Të koordinuara shumë bukur, ashtu siç tha edhe Adelina, si dy flutra që fluturonit në drejtim ton, disa herë na u duk sikur do na vinit mbi tavolina, do na kërcenit për finalen, mund ta menduar këtë si spektakolare. Edhe faleminderit që ti me këmbën tënde të majt preke Elsën lart atje deri deshe hodhe atë gjën atje poshtë. Shumë bukur vajza vërtet, jeni të mrekullueshme, vazhdoni kështu. Shumë faleminderit. Jemi në kohra ku kometat në sistemin diellor hynë e dalin. Së fundi është një që quhet Thrije e Jaj. Unë nuk do e krahasoj me flutrat, ishin dy kometa që shkëlqyhet në mënyrën më të mirë universale. Shumë faleminderit. Prej prezantimit parë tuaj që realisht kam mbetur i befasuar, ishte një shkallë të lartë, jo thjesht të vështirësisë, por edhe të performancës, njëkohësisht kishte konfigurim, kishte ngjyra, kishte figura. Sot ju erdhët në atë që them unë, gjithmonë kur vendoset një objektiv dhe i qëllim, shkallët e vështirësisë rriten dhe rriten. Unë e di mirë fare që këtu s'mund të kemi 100% sinkron, sepse një dorë mund të shkojë më shpejt ke litari apo diçka tjetër. Por ditë të them, ju jeni pjesë e cirkut kombëtar, apo jo? Po, profesioniste. Profesioniste. Ditë të them në mënyrë më profesioniste, po dhe njerëzore. Sa me fat që ju kemi. Shumë faleminderit. Bravo. Faleminderit, mirëpafshim. Bravo. Bravo, shumë bukur. Sinkron, bukur, mirë. Qa me raku kanë? Gabuat gjë? Sa më s'kuptova gjë. Jo. Ndoshta mund ta kishim bërë më mirë, po edhe nga... Pa e provon Castro Mogonin. Shpallen 2 vende vakante për antar jurie. I doli barku. Osa, qarëmi është. Se qa ndodhi, po një gjë ndodhi. Diçka ndodhi.